zotëri, baba im, unë i thash, nuk ka qenë kopil. Ky zotëria ma ka vra. Vllai ka vrarë vllain. Po. Ky e ka rrah dhe nanën e vet, i ka thy dorën atëherë në atë kohë. Po, unë e fal. Ama ligji do të bëjë punën e vet. Edhe kur të vdesi, kur të dali para Zotit, ai do dënohet. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-ve të mia, mund të klikoni dhe të abonoheni poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme me live-in tim do të shkojmë në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Do të hap dritaren për një 31 vjeçar i cili quhet Pëllumb Paluka nga Fushë-Kruja. Do të tregoj një konflikt të vjetër mes tij dhe xhaxhait, ku ky i fundit e ka akuzuar për kanosje dhe sot i riu po përballet me drejtësi shqiptare. Por ky konflikt është akoma më i herët në familjen Paluka, ku është derdhur dhe gjak. Por çfarë ka ndodhur, do të jetë 31 vjeçari që do na i rrëfejë ditën e sotme këtë histori. Pëllumb, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Unë e lexova mesazhin që ti më dërgove, më dërgove edhe audio, nuk arrita dot t'i dëgjoja të gjitha audiot, por me sa kuptova paske një problem madhor. Po. Po çfarë ka ndodhur? Në vitin 2016, mos gaboj. Po. Kam pasur një konflikt për çështje prone me xhaxhain tim, biles. Edhe për një trokë trashëgimie, se nuk më lënte me më hedh as firmën, edhe mënyra se si të më largonte nga prona. Ky bëri një denoncim të rremë, sikur unë fjala i kam dalë para një bashkëfshatar tjetër, i kemi zënë rrugën dhe unë e kam terrorizuar. Kur ta budalliqe si ka folej në polici, nuk ka shoqëru policia tetor në komisariat, ka shku në vendngjarje, ka pa për gëzhoja s'ka, ka pa për armë s'ka, ka pyet tërë fshatin, a keni ngju zhurmë arme, jo. Dhe pas 8 orësh na kanë liruar. Dhe ne menduam se janë mbyll letrat, letrat kishin pas shku në prokurori. I dashur Pëllumb, unë do të pyes, bëhet fjalë për një pronë të trashëguar në çfarë vendi të Shqipërisë? Në një fshat afër Fushë-Krujës. Mund të ma tregosh historinë e pronës, e keni të trashëguar nga kush dhe si lindi ky konflikt me xhaxhain, se qenka e rëndë që xhaxhai ka denoncuar nipin? Po. E kemi pas tokë trashëgimie, tokën e gjyshit. E qartë. Po? Po, edhe për të pjesuar tokën dhe do hedhshin firmën me pa shkuar në gjyq, me marrëveshje për shembull, si xhaxhallarë të tjerë, si halla, kupton? Gjithë fëmijët, le të themi, u mblodhën që të ndanin tokën në mënyrë të barabartë, një pasuri nga prindërit. Po, të gjithë ranë dakord e hedhën firmën, ky nuk e hidhte. Pse? Me çfarë motivi? Se pretendonte se ta mbante ky, a kupton? Por si do e mbante ai, vetëm ai nuk e mbante dot pronën, se sa motra dhe vëllezër janë gjithsej? Por njëri xhaxha më ka vdekur dhe halla. Pra janë katër. Po. Me gjithë babain tënd vën pesë. Baba im nuk jeton. Oh, më vjen keq, se do të pyesja po babai juaj si reagoi, por ka ndruar jetë. Po. Në momentin që u mblodhët për të hedhur firmat, ky xhaxha, si quhet xhaxhai? Pjetër. Pjetri nuk pranoi të hidhte firmën. Jo, sepse donte ta shfrytëzonte ky këtë pronë. Por fjala ta largoj këta dhe ta marr për fëmijët e mi, a kupton? Por çfarë ndodhi më pas, në momentin që ai refuzoi të hidhte firmën dhe sigurisht që prona nuk u nda me një ndërmjetësim? Unë i thash do të ma hedhësh se s'ban firmën. Ai tha unë nuk ta hedh dhe unë thash do të ma hedhësh se s'ban, tha unë do të denoncoj. Thash unë denonco. Unë thash se tha për momentin, s'ma mori mendja se do të denoncoj me vërtet. Ky kish shku të denoncu pastaj se kanë dalë para, a kupton. Më kanë kërcënu, më kanë bo. Por ti me kushërinjtë e tu, me fëmijët e Pjetrit nuk ke folur se besoj ata janë të rritur. Po, janë të rritur, po ata në sy thonë s'kena ça i bëjmë se është budalla. Pastaj pas shpine pështesin, i thotë mirë e ke bon se t'ja morim ne, a kupton, ta gëzojmë ne. Ai firmën nuk e hodhi dhe ajo pronë sot kush e, kush e, kush e, e ka në shfrytëzim, le të themi? Pastaj mas pak mas pas mas pak kohësh e ka hedh firmën dhe e gëzojën me certifikatë. A, arritët që të pajiseshit me certifikatë dhe prona u nda? Po. Por Po tani, denoncimin e bëri ai, pra denoncim e bani ai. Por në momentin që u bë denoncimi dhe letra mbërritën në gjykatë dhe ty të thërriti gjykata, shkalla e parë. Në prokurori, në prokurori. Në prokurori, po, sigurisht, prokuroria bën hetimin dhe më pas çështja kalon në gjykatë. Ë, ti nuk fole me xhaxhain? Prandaj e bëri deklaratën ai te noteri, se kemi pas një keqkuptim të momentit dhe s'kemi asgjë mes njëri tjetrit. Por ato na thonë që çështja ka kaluar në gjykatë dhe s'kena çka bëjmë. Dhe akuzat që janë ngritur ndaj jush, kush janë? Tani, ky ka ngrit akuzë për kanosje, mu më kanë dënu për dhunë familje, po unë s'kam rrah njeri, as e kam rrah, as kam rrah njeri. Pse, shkalla e parë të ka dënuar? Po. Edhe pse dëshmitarja vet i dul kundra, se ky zotëria më ka mashtruar me pare, me fol se dëshiron ky, edhe dëshmitarja e lirë vjen ban tallet në gjykatë edhe janë të lirë të gjithë, a kupton. Por xhaxhai juaj ka ardhur në gjykatë, është paraqitur në seancat gjyqësore? Ka ardhur, por një herë u paraqitte, një herë s'u paraqitte, si t'ju tekte. A ka deklaruar ai ndonjëherë që në nerva e sipër unë kam bërë këtë denoncim dhe nuk ka ndodhur dhunë? E pyeti avokati im dhe i tha deklaroje të vërtetën, tha do më fusin në burg, tha, kështu që jam i detyruar tha, që të kundërshtoj, që t'i rri ato fjalë që kam thënë në fillim. Sepse ai mund të dënohet për denoncim të rremë. Po, për denoncim të rremë. Edhe për mashtrim dëshmitarësh që i ka blerë me pare. Xhaxhai ka blerë dëshmitarë njerëz që kanë ardhur dhe kanë deklaruar kundra jush? Po. Dhe kush janë këta persona? Një grua. Po. Një grua nga fshati aty dhe një djalë po nga burgu, që e pamë në gjykatë si fantazmë, e sjellën nga burgu të dhanë dëshmi në gjykatë. Prokurori kjo gruaja kishte thënë se unë e kam parë Pëllumbin që i ka dalë para këtij. Kurse në gjykatë tha që e vërteta është që e pyetën si ka qenë puna, si e pave, jo, tha unë nuk kam parë gjë, tha, po e vërteta është që ky zotëria Më ka me gjithë gru te shpia, hajde thuj ti qëto fjalë se nuk ka gja më problem. Kështu që ky më ka mashtru me fol siç dëshiron ky, po unë as di gja, s'kam pa gja. Ka thënë dëshmitarja përpara trupit gjykues. Përpara gjykatës, po. Edhe erdhi vajza vet, tha, ky zotëria tha më ka mashtru nënën, tha, më ka bërë qëto. Nëna ime tha ka qenë te shpia ime tha më la qëto. Ky tha e ka kur a di si ka bën denoncimin ky tha nëna ime ka qenë te shpia ime në Laç. Ky tha e ka mashtru e ka punu tha tu fol në prokurori budalliqet që ka dësh që ka dëshiru ky. Por gruaja në fjalë është po nga zona juaj, e njihni ju si familje? Po, nga fshati jonë është, po. E ke takuar ti më pas për t'i thënë që Pse shkove në prokurori dhe dhe një denoncim të rremë, kur në gjykatë the tjetër gjë? Po, e, e, e kam e takuam aty pasi dolëm jashtë gjykatës edhe tha ma bë hallall tha kërkoj falje tha nëse të kam nëse të kam shqetësu tha po kështu tha na mashtroi ky tha edhe ata që më ka mashtru tha unë ja deklarova gjyqtarit në sy që më ka mashtru zotëria. Por, djali që ishte në burg dhe doli, erdhi nga burgu vetëm për të dhënë dëshminë, ai çfarë tha dhe kush ishte? Dhe një fshatar aty ka thënë, por dëshmia që ka dhënë ky, ka thënë që kur e kam pa Pëllumbin unë s'i kanë dalë para ky, ka qenë prezencë Pashkja, kjo gruaja. Po kjo thotë unë s'kam qenë fare prezencë, më ka mashtru ky. Kështu që ky Burgaxhi, a kupton, ku me di si ka dhënë ai lek, ai thuj këta fjalën e i tha. I dashur Pëllumb, unë po e kuptoj që paske konflikt me xhaxhain tënd me Pjetrin, por Pjetri pasi ju ndatë pasurinë, se gjithë konflikti ka nisur për pasurinë, pasi ju ndatë pasurinë, ai dha një deklaratë noteriale ku tregoi se kishte gabuar për atë denoncim dhe nuk kishte ndodhur konflikt. Por pse ai në gjykatë gjeti dhe dëshmitarë dhe do në një farë mënyre të shikoj ty në burg. Pse po e bën këtë gjë? Këtë gjë e bani për të nxjerrë dëshmitar se si më shpëtoi nga burgu, se ka bërë një denoncim të rremë për të mbrojtur, që s'kishte asnjë lloj fakti ky. Se kur të bësh denoncim për kanosje, s'ka as armë, as gëzhojë, as zhurmë arme, se policia ka bërë ekspertizmin aty. Tani ti bën presion prokurori, do shkosh në burg o zotëri, se ke bërë denoncim të rremë, se të ishte për burg, ne nuk na kishin nxjerrë ne për 8 orë, na kishin çuar në burg. Ky për të shpëtu vetë mos me shku në burg, ka thënë pa nxjerr dy dëshmitarë, pa shpëtoj unë tani, e kupton. Ky është motivi i atij. Ndërkohë je dënuar dhe ti dhe ai shoku jot? Të dy jeni dënuar? Ai është dënu me 5000 lekë gjobë për mos kallëzim krimi, fjala. Çfarë do kallëzohet ai? S'kishte. Ishte mashtrim. I dashur Pëllumb, ka patur ndonjë përplasje me xhaxhain tënd, jo me armë, por a ka pasur ndonjë përplasje dhe le të themi ai e ka shfrytëzuar këtë situatë duke të denoncuar ty? Ai ai thjesht denoncimin e ka bërë se përfitoi se jam në krye plak, fjala. Dhe lajmëroi policinë unë dhe ta trem edhe më s'guxoi që të vijë më këtu, a kupton, që t'i bëj presion më anë policisë. Kryeplak është xhaxhai apo ju i fshatit? Është Jo, ka ka qenë ai, ka qenë ai. Ka qenë xhaxhai dhe ai e ka njoftuar policinë, por ti ti realisht ke patur ndonjë përplasje sepse duke ditur që zanafilla burimi i konflikteve ka qenë prona, mund të ketë pasur ndonjë përplasje mes teje dhe atij. Gjithë e hedhën firmën, ky thotë o zotëri, baba im, unë i thash nuk nuk ka qenë kopil. Mos me hedh firmën ti, a është vëllai jot po, ta tjerët e hedhën, po ti pse s'e hedh? Jo po, më duhet mu kjo pronë se e kam shfrytëzu 20 vjet dhe më duhet tani prapë, pse ta marrësh ti? A, se ajo pronë është shfrytëzuar nga xhaxhai, historikisht. Po, po historikisht nga ai është shfrytëzu. Dhe në 2006... Edhe më duhet mu, unë e kam, unë e kam harë këta ka 20 vjet, sa do ti ja kupton. Si vjen merr ti kështu. Mirë, ajo nuk është e drejtë, sepse ju në 2016-ën keni vendosur ta ndani këtë pronë dhe secili duhet të marrë pjesën e vet, por fatkeqësisht njerëzit në Shqipëri s'arrin dot ta kuptojnë që ajo pronë që vjen e trashëguar nga prindërit ndahet mes fëmijëve dhe nuk e ka vetëm njëri. Ky është një problem shumë i madh. Po, mentaliteti i dobët i atij që që e ka ndjek këtë gjë, se unë e kam hangër 20 vjet, kështu që më takon mua tani se e kam hangër unë. Se gjithsesi ata të tjerët e morën pjesën e vet, pse unë mos ta marr pjesën time? Bëhet fjalë për tokë? Për tokë të trashëguar. Për tokë. Gjithsesi ju nuk keni më probleme, konflikte për tokën se e keni ndarë. Jo. Secili ka marrë certifikatën e vet. Po, unë kam marrë certifikatën, më në fund ai e hedhi firmën. Ai tani është penu se e ka bërë denoncimin, por se thotë dot se e kam bërë denoncim të rremë, se do i shpëtoj burgut ai. Që po të thotë se e kam bërë denoncim të rremë, e ka deri në 3 vjet burg. Sa vjeç është? Por tani pse dënon më padrejtësisht për dhunë familje, se unë s'kam rrah njeri, unë s'e kam rrah. Se këne ka bo denoncim për kanosje, këne bë deklaratë te noteri se mi pas një kishtë kuptim të momentit e gjë mes njëri tjetrit. Edhe mashtro edhe dëshmitar, i bie aty. Gjithë sa i pak ka pague, hajde thoni këta muhabete, këto fjalë. Sa vjeç është Pjetri? Nuk e di, po është modha po, tani do jetë 65, mos gaboj. E qartë, është në moshë, është moshë madhore, sigurisht, është xhaxhai juaj. Por gjykata e shkallës së parë ju dënoi me me çfarë? 12 muaj detyrim paraqitje, fjala për dhunë familje. Unë s'e kam rrah, s'kam rrah njeri që më dënon për dhunë familje. Ju nuk jeni dënuar me burg, por me deklaroi gjykata se ka kam rrah unë. Ta deklaroj shteti se unë ka kam rrah si më dënojnë. Nuk kam rrah njeri unë që më dënojnë me 12 muaj detyrim paraqitje. Nuk jeni dënuar me burg për dhunë në familje, por me 12 muaj detyrim paraqitje. Po, po, po. Por pasi gjykata e shkallës parë dha këtë vendim, komunikove me me xhaxhain, pate kontakte më me xhaxhain? Jo, jo, vetëm e kam apeluar në Gjykatën e Apelit Tiranë për ndryshim vendimi dhe për pafajësi, se denoncimi i rremë. Edhe për këta dëshmitarë që vinë e tallen aty i herë thonë a kena pa, i herë thonë na ka mashtru zotëria me pare, mori shteti masa, që nuk Si e dëmtoke një person ti që të mashtroka me pare vjet deklaro aty, ju mashtroj ky ju mbani ky. Jo, po kjo është e rëndë, nëse këta persona përpara gjykatës kanë thënë që na ka mashtruar, gjykata i ka marrë parasysh, besoj, të gjitha dëshmitë. Gjykata nuk i ka dëgjuar të gjitha, po po t'i merrte parasysh seriozisht gjykata i dënonte për dëshmi të rreme. Ata janë të lirë sot, as janë dënuar asnjë gjë. Ishte gjyqtarja Enkeleda Hoxha, pasi më ka dënuar mua pas pak kohë, ajo u arrestu për korrupsion. E qartë, e kuptoj. Ndërkohë ti je në shkallën e dytë, je në shkallën e apelit, e ke apeluar vendimin e shkallës së parë, se nuk je dakord Po. për atë vendim, sepse je i pafajshëm, kërkon pafajësinë dhe të ndryshohet vendimi. Po. Në çfarë faze je tek apeli? Unë e kam apeluar në vitin 2018 dhe letrat janë akoma atje. Tani ka shumë radhë në gjykatën e apelit. As nuk na kanë thirrur, as nuk e di se çfarë po ndodh. Dhe të mendosh Pëllumb e ke nisur këtë histori me drejtësinë shqiptare në 2016-ën, sot jemi në 2025-ën dhe ti ende s'e ke mbyllur këtë çështje. Ende s'e kam mbyllur dhe dëm psikologjik, dëm ekonomik, plus ka pas shumë njerëz që më kanë urrejë se më fillimisht mashtroi ky, pastaj e kuptuan njerëzit se ky ka mashtru, që gjë pse e ke bërë këtë punë. Kur vazhdoi ky tu bo deklaratë ke noteri, merr te shtëpia tu qa e tu bo, aman si ta mbyllim këtë punë, i thash pranoj o zotëri, se ke bo denoncim të rremë të më fusin në burg mu, si do ja bëj unë. E mendoshe mirë, kur e boshe denoncimin, se nuk ka lojna me shtetin. I dashur Pëllumb, ju keni edhe halla, edhe njerëz të tjerë të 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 familjes së babait, por ata kanë folur me Pjetrin se të kanë nip ty dhe nuk duan të të shikojnë ty pas hekurave, sigurisht. Apo të dënuar. Po të ishte puna për pas hekurave, unë do isha dënuar qysh momentin ku më ka ka bë denoncimin ai zotëria. Se të ishte për pas hekurave, ta kisha rrah unë, ta kisha terrorizu me vërtet, unë isha në burg, nuk isha i lirë. 8 orë dhe me kanë nxjerrur. Ju jetoni. Hallat e xhaxhallarët tjerë zotërisë i kanë folur se Ti i takon pjesë e babait vet, kështu se siç e kena hedh ne firmën, hedhe edhe ti dhe të shkojë djali në punë vet. Mos u merr me budalliqe. Jo ta denoncojmë e ta tajmin e ta largojmë imagjinatat e atij, se e kam hëngër tash ka 20 vjet edhe pse t'ja jap ti. E ke hëngër tash liroja pjesën e vet. Pra, njerëzit e babait janë në mbrojtje ndaj jush dhe i kanë folur Pjetrit, xhaxhait tuaj. Nuk ishin në mbrojtje ndaj meje, po ishte diçka që më takonte. Nuk ishte si të isha tu marrë pjesën e atij unë dhe ishin t'i thanë ata jipja dhe ti pjesën e tate, jipja këtij. Ishte pjesë e babait tim, e babai nuk ishte kopil me e nxjerrë pa asnjë lloj pjese. Çfarë viti e ke humbur babain? Në vitin 2003. Herët e paske humbur, ke qenë i vogël besoj. Në klasë dytë. O, sa i Klasë dytë. Nga se ka vdekur babai? Ky zotëria ma ka vrarë. Si ta ka vrarë? Po. Vllai ka vrarë vllain. Po. Në pikërisht për këtë pronë, për këtë tokë. Wow. Po, mund të ma tregosh çka ka ndodhur se Po, në vitin 2003 ky e ka vrarë vllain e vet për këtë tokë. Unë kam qenë 8-9 vjeç. As e maj mend babain, dhe çka kam pa fotografi, kam qenë shumë i vogël. Edhe ne kur është dhënë dënu ky zotëria, nëna ime e ka falur. A kupton? Pra, ky e ka pranuar krimin, është dënuar në atë kohë. Po, ky e ka pranu krimin edhe me armë pa leje e gjitha, edhe 9 muj burg ka bon, se çka pagujt shtetin e që çka korruptu, 9 muj burg ka bon, dhe ka dalë. I dashur Pëllumb, më vika shumë keq, më shokove sinqerisht se nuk e dija këtë pjesën tjetër të babait, mendoja që babai ishte larguar nga kjo jetë nga ndonjë sëmundje, por e pas babai si quhet? I ndjeri? Aleksandër. Aleksandër. Në çfarë kushtesh e ka vrarë Pjetri Aleksandrin? Nuk e di, ka shumë vite, unë kam qenë fëmijë, më thash, unë edhe babain tim s'e maj mend, që e kam bërë në foto. Ky e ka vra edhe një herë është arratis, pastaj vetë dorëzu në polici. E ka vrarë me armë në Fushë-Krujë. Po, po, me armë në Fushë-Krujë, po. Si e ke mësuar këtë ngjarje? Sot je një djalë i rritur dhe besoj e ke pyetur nënën dhe ajo të ka treguar historinë. Ata kanë qenë të dy vëllezërit, pra babai juaj i ndjeri Aleksandri dhe xhaxhai Pjetri kanë qenë në konflikt për pronën. Po. Dhe ky i fundit mori armën dhe vajti e vrau? Po, po, po. Pikërisht për atë pronë, si kam pas konflikt unë me ta. E ka vrarë në shtëpi, në rrugë, ku e ka vrarë? Në shtëpinë e vet. Dhe më pas e ka lënë aty trupin dhe është larguar? Po, është arratisur. E tmerrshme, por gjyshja, e cila ajo në atë kohë ka qenë gjallë, besoj. Po, po, ka qenë gjallë, po. Gjyshen, kur e ka dëgju gjyshja, krismat e armës, i ka thënë çfarë bëre, mor? Ky e ka rrah dhe nanën e vet, i ka thy dorën atëherë në atë kohë. Shumë e rëndë. Po. Po. Është dhe në YouTube vrasja, është dhe në YouTube historia që ka ndodhur. Është dhe në YouTube. Unë sot po e dëgjoj për herë të parë, nuk e kisha dëgjuar historinë e familjes tuaj dhe sinqerisht më vjen keq, por sa vjeç ka qenë babai juaj në atë kohë, kur është larguar nga kjo jetë? 39. Shumë i ri, 39 vjeç. Ndërkohë, sa fëmijë jeni? Sa fëmijë la? 4. 4, 4 fëmijë. Me jetë të jeni të katërt. Dhe xhaxhai juaj pasi vrau vllain, U arratis dhe sa kohë qëndroi në arrati? 2-3 ditë pastaj është vetëdorëzuar. Por si ka mundësi që ai u dënua vetëm me 9 muaj burg? Dallaveret e atij që bën shtet që korrupto. Ku di unë shteti shqiptar ky ishte. Paguj lekë dhe vret ka dush edhe s'dënohesh. Kur e dënu zotëria para gjykatës, ka dalë para gjykatës dhe e kanë pyet. Po. A e fal që i ka thonë, po, unë e fal. Po ligji do të bëj punën e vet. S'kam gjë me ta. Kam katër fëmijë për të mbajt, për të rrit, ama ligji do të bëj punën e vet. Ligji e nxjerri për 9 muaj për jashtë, me armë pa leje, me krimet që ka bo. Se çka korruptu ky, se çka pagujt, puna e vet. Edhe sot është në Amerikë. Edhe pse ka bo krim, se është në Amerikë sot. A, Pjetri, xhaxhai juaj jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po ka 4-5 vite që ka shkuar në Amerikë. Ku di unë ka vajzën e vet dhe i ka bo bashkim familjar, nuk e di në mënyrë se si ka shku. I dashur Pëllumb, në momentin që ndodhi krimi, që paskeni humbur babain dhe sinqerisht më vika shumë keq që nuk e ke njohur babain tënd, ju jetuat me nënën, kontaktet si i keni pasur me me xhaxhain, me Pjetrin? Zero apo le të themi nëna e fali dhe i foli? Nëna e fali, punoi, rriti fëmijët e vet edhe s'u mor me ata, se ka vrarë vëllanë e vet, ça m'u mor me ta. Ju keni jetuar afër me njëri tjetrin? Shtëpia 200 metra larg i kemi pas me njëri tjetrin, por ne kemi 10 vite që jemi larguar nga fshati, që u përmbytëm edhe U larguam, jetuam në Fushë-Krujë, E qartë. qytet, se bletën një hyrje. Jeni shkëputur. Por fëmijëria jote si ka qenë në në raport me me xhaxhain që vrau babain tuaj dhe me fëmijët e tij? Fëmijëria ime ka qenë, kam bërë shkollën e mesme, pastaj jam larguar në Gjermani, kur jam kthyer nga Gjermania, I kërkova firmën e tokës që të marr pronën time që më takon. Ky bëri denoncimin pastaj. I dashur Pëllumb, unë flas shumë sinqerisht, ndonjëherë njerëzit e marrin për dobësi sinqeritetin tim, po unë kështu jam dhe kështu di të flas dhe nuk ndryshoj. Teksa po flisja me ty në fillim dhe po ma tregoje këtë histori, po dyshoja që ndoshta Pëllumbi e ka kërcënuar xhaxhain për pronën, mund të ketë bërë ndonjë përplasje dhe ky i fundit i ka denoncuar. Por tani që më tregove të gjithë historinë e familjes, që ky xhaxha për këtë pronë paska vrarë dhe babain tuaj, Po, po, po. Tregon haptazi që ky njeri mori jetën e babait tuaj, tani kërkon që djalin e tij ta fusi në burg. Kjo është e dhimbshme për një pronë që fundja është e jotja, e ke të trashëguar nga babai, i ndjeri që s'e gëzoi kurrë. Po ky mendoj kështu se tani unë ky vetëm është t'i bëj edhe një denoncim, se unë në atë kohë banosha në Fushë-Krujë, t'i bëj edhe një denoncim e s'na vjeri fare komshata ta tremb, a kupton? Edhe t'i them ik se s'ta firmë, atë tokë që ja kam shfrytëzu ka 20 vjet, ta shfrytëzoj prapë, a kupton? Pëllumb, ti je i rritur, sa vjeç je, më fal që të pyes. 31. 31 vjeç, je i rritur. Ë, ke mundur do të flasësh si një burrë i rritur me xhaxhain tënd? Pas gjithë kësaj ngjarje që ka ndodhur? Po. Më erdh te shpia, se i kishim pas bo presion në prokurori, që për denoncimin të rrenë që ke bo, do dënohesh. Më erdh te shpia tu qa, e unë jam i smutë, tash deklaro, pse si je i smutë, deklaro vlla, je i smutë edhe mos ta merrem se si do e mbyllim këtë çështje, thash hajde te noteri, ba deklaratë që ke bo denoncim të rrenë. Erdh ky, ky noteri, po tha e bëjmë. E thot noteri o zotëri ke për shku në burg, po ma mirë bëne se ke pas një keqkuptim të momentit, mos e bë se ke bo denoncim të rrenë. Po mirë tha e bëjmë se kemi pas një keqkuptim të momentit dhe s'kemi asgjë mes njëri tjetrit. Por ajo deklaratë. Edhe firmosi zotëria, edhe firmosa dhe unë. Ajo deklaratë noteriale nuk u mor përsipër nga gjykata përderisa shkalla e parë të dënoi me 12 muaj detyrim paraqitje, një vit. Po, nuk u mor përsipër, jo. Edhe dëshmitari që deklaroi, dëshmitari se zotëria më ka mashtru, me fol siç dëshiron ky, edhe ajo nuk u mor përsipër. E kuptoj dhe çështja tani ka kaluar në apel dhe ti ende s'e ke mbyllur këtë histori, këtë ngjarje që prej vitit 2016. I dashur Pëllumb, ajo që po kuptoj është që Nëna juaj paska qenë shumë heroinë. Po. Ju ka rritur dhe me sa kuptoj, derën nuk ia ka mbyllur vrasësit të burrit. Jo. Një grua e fortë. A erdh te shpia, vetë kur ra dera, edhe kur thot, mami thot, kur e thot ka ky, Po ça do bëjmë, thash, po hapja derën, thuj ça do. Kur hap derën, po i thot, urdhëro, a më pranoni mrena, ja tu qa, tu bo, unë kam bo gabime, si do e mbyllim këtë çështje, si do e bëjmë. Edhe pastaj e morëm, e shkum te noteri, bëm deklaratën. Po s'e pranon, s'e pranon se thot do më dënojnë, se kam bo denoncim të rremë, e kupton. Ka frikë të thotë se unë kam bo denoncim të rremë, dhe prandaj i nxori dëshmitarët se si që të ketë një provë, një fakt që të shpëtojnë nga burgu, a kupton, se gjë për me ma lënë fajin mu. Më the që të gjithën këtë gjë e kam përjetuar dhe nga ana psikologjike. Kaq shumë e ke përjetuar? Po normal. Po normal se dënon një njeri i pafajshëm. I pafajshëm është dëm psikologjik dhe dëm ekonomik. Në tonë ta vite vetëm kam, shumë shpenzime kam bo. Dhe të besoj, të besoj, të marrësh një avokat për vitit 2016, sot jemi në 2025-ën, që të ndjeki çështjet gjyqësore, të apeloj vendimin nga shkalla e parë, të vazhdosh në shkallën e dytë, dhe kjo rrugë s'dihet sa do vazhdoj, është një kosto shumë e madhe ekonomike dhe të besoj për këtë pjesë, por ajo që është më e rëndësishme është edhe shëndeti jot mendor, sepse e ke përjetuar këtë situatë dhe gjithnjë je me frikën çfarë do ndodhi me mua, çfarë do vendosi apeli. Po, sepse i moshet menja bë denoncim prapa njeri, po s'mor masa shteti, do bëj prap denoncim ai. Ai ka vra e bë denoncim e nuk i kihet besa e ça s'bën. Por pse frika jote më e madhe është sepse gjykata e apelit, unë nuk jam avokat, ë, po thjesht po më shkon në mend në këto momente. Gjykata e apelit mund të lërë në fuqi shkallën e parë, 12 muaj me detyrim paraqitje dhe gati ato 12 muaj i ke kryer dhe kjo çështje mund të mbyllet. Por frika jote më e madhe kush është që ai mund të të denoncojë prapë? Frika ime më e madhe ose do të denoncoj prapë ose do të më bëjnë ai pabesi. Unë kërkoj që të marr pafajësinë dhe nuk kam njeri të njohur në shtet që të më bëj dokumentat që rrezikon në Shqipëri nga ky njeri e të kërkoj azil jashtë shtetit. Por pse? Se ky më përndjek edhe me shtet o vëlla. Mirë që më ka vra, po tani ky përndjek në me shtet, pagu dëshmitare, pagu, ku kjo dhe më përndjek tani, edhe shteti më shpen. Po. Tani është e frikshme të jetojmë në Shqipëri. Ti aktualisht je larguar nga Shqipëria. Po. Por mënyrën se si po ma tregon kaq i rrezikshëm është ky xhaxhai juaj mirë. Ka vra vllan, ka dalë 9 muaj prej burgu, edhe se ka vra ky njeri ka hy kryeplak fshati. Merr vesh ti? Se ai ka vra vllan e e ven kryeplak fshati, se kush janë ata njerëz që e ven kryeplak fshati nuk e di. Edhe Amerika e ka të ndalume për njerëzit që janë dënu, që kanë bërë krime, të shkelin, ky shkon në Amerikë. Se ça dallaveret ka pagujt, se ça ka bon aty në ambasadë, dallaveret e atij nuk e di. Ka, ky ka forcë me shtetin dhe prandaj i bën këto gjana. Unë tani unë nuk jam avokat dhe nuk i di ligjet me më bë dokumentat e azil politik, azil që më përndjek ky njeria, që të largohem fare nga Shqipëria, që unë jam i rrezikuar në Shqipëri nga ky njeri. I dashur Pëllumb, gjatë kësaj kohe që ai ka qenë në Amerikë apo dhe kur ka qenë në Shqipëri, të ka shqetësuar, je ndjerë i kërcënuar nga xhaxhai? Jo, pasi e kam apeluar në Gjykatën e Apelit, unë jam larguar nga Shqipëria. Që i bie viti 2018. Po. Pra, prej vitit 2018 je larguar nga Shqipëria dhe nga 2018... Në vitin 2019-2020 mos gaboj jam larguar. Je larguar. Por nga kjo periudhë deri më sot, ke shqetësime më nga xhaxhai apo është frika jote më e madhe? Frika se do na bëjnë ai pabesi me shtet, a, që pagu ky, merr njerëz nga burgu ishte dëshmitar, tani ç'a do bëj burgaxhi vend, si i ka punë, i po si fantazëm aty. Por është e palogjikshme, e paimagjinueshme, një xhaxha të hakmerret me nipin dhe mbi të gjitha që i ka vrarë dhe babain. Është për çfarë e bën këtë gjë ndaj teje? Se ai u pendua, gabova, erdhi qau, të kërkoi falje dhe pse ai do të hakmerret akoma me ju? Nuk, ai nuk u pendu, po nga që i bën presion te prokuroria se ti, zotëri, ke bërë denoncim të rremë, ki kujdes të dënohesh në gjykatë, ky nga frika se do dënohet, e vjen te unë. Si do e mbyllim. Jo se u pendu se ma bëri mu këtë dëm ose këtë keqe. Ai se po të ketë mundësi e bë prapë denoncim, po të ketë mundësi ai pagu dhe njerëz, e më vret. Kjo është e frikshme, por nëna, motrat, vëllezërit e tu si kanë reaguar në këtë ngjarje? Po shumë keq kanë reaguar, ça, ça do bëjmë tash? Motrat i kam të martume, te familjet e veta, nuk jetojnë në Shqipëri, jetojnë jashtë. Janë me fëmijë, me burrat e vet. I dashur Pëllumb, ke një mesazh, sa kohë ke pa folur me Pjetrin? Që s'e ke dëgjuar zërin dhe nuk ke asnjë lloj kontakti. Ka qysh në vitin 2018, kur ka dhënë vendimin gjykata e shkallës parë. Pra ke 8 vite... Që e kemi pa në gjykatë. Ke 8 vite që nuk ke asnjë lloj kontakti me xhaxhain tënd. Jo, as nuk dëshiroj sepse ndjem i frikësuar nga ai, ndjem i rreziku. Nëse ai sepse mund të historia të çuditshme, denoncime të çuditshme që ky i ka shpik, që i ka marrë ta dëshmitar i ka nxjerrë në gjykatë ta denoncimin që i ka bën, ky i ka saju, që si ta largoja, ta dënoja ose ta zhduka, mënyrat e atij, ku nuk e di unë tani. Nëse Pjetri do të dëgjonte, ke një mesazh si nipi i tij? Po, mesazhi është të pranoj se po denoncimin e rremë, edhe të pranoj se ka mashtru dëshmitarët, sepse edhe dëshmitari që ka nxjerrë e ka deklaruar para gjykatës që zotëria më ka mashtru. Kështu që ata e pret burgu, po të ketë drejtësi në Shqipëri, po të ketë drejtësi, ai dënohet edhe dëshmitarët dënohen, a kupton? Për gjithë denoncimet e rrema që kanë bërë. I dashur Pëllumb, aty ku jeni, keni kërkuar azil, e keni paraqitur situatën në të cilën ndodheni? Jeni në proces? Jo. Nuk e ke bërë. Do të kesh dokumenta nga Shqipëria, që të kërkosh azil, do të kesh dokumenta. Po çfarë dokumentesh do kërkoj nga Shqipëria? Ai ka vrarë vëllain e shtetit shqiptar e kryeplak. Çfarë do kërkoj nga Shqipëria? Shqipëria më dënoi. Dënohet viktima. Ai ka vra vllan me armë pa leje, 9 muaj burg. Ça drejtësie ka Shqipëria? Por jam e sigurt që kërkon të japësh dhe një mesazh për drejtësinë shqiptare. Je i pafajshëm dhe kërkon pafajësinë. Po, për drejtësinë shqiptare, po unë do e kërkoj deri në Strasburg, drejtën time, s'do e lej, ai të paguj sa të doj, të korruptoj sa të doj, po unë do e apeloj deri në Strasburg, deri ku të dalë e drejta ime. Sepse edhe një fëmijë po t'ja t'ja tregosh këtë këtë denoncim që ka boj, do e kuptoj se është një denoncim i rremë. Jo një gjyqtari që ka eksperiencë, një gjyqtari që i del dëshmitari vet dhe thotë zotëria më ka mashtru, e keni ba denoncim për kanosje, e keni deklaratë ke noteri, e firmos se për keqkuptim të momentit janë dy gjëra të ndryshme. Tani mirë sa ta me mua, e tu tanë me shtetin. I dashur Pëllumb, unë të uroj shumë fat, ne do mbetemi të dy së bashku në kontakt, uroj dhe shpresoj që Pjetri, xhaxhai juaj, të reagojë, të kemi kontakt me të, për të dëgjuar edhe zërin e tij, për na treguar dhe ai versionin se çfarë ka ndodhur. Ajo që ne kërkojmë është pafajësinë tënde dhe ta uroj me zemër që gjykata e apelit të të japi pafajësinë, sepse ti për këtë po lufton, të marrësh pafajësinë. Po. Po, unë s'kam dëshirë as të bisedoj me ta, as të komunikoj me ta, unë kërkoj të drejtën time, shteti të japi drejtësinë, mos të korruptohet. Kështu që ai të vazhdoj jetën e vet, unë jetën time, se unë s'merrem me ta, se ndërsa ka vra vllanë ai, ai ka maru punë me jetën e vet. Edhe kur të vdesi, kur të dali para Zotit, ai do dënohet. Kështu që unë du të jem i qetë, të vazhdoj jetën time dhe të kërkoj drejtësinë time, pafajësinë, dhe s'du të merrem me ta, s'du të kem kontakt me ta. E qartë, e kuptoj, ti nuk do asnjë lloj kontakti me xhaxhain tënd, e kuptoj. Mirë, do mbetemi në kontakt i dashur Pëllumb. Të përshëndes nga Tirana dhe sinqerisht u preka nga kjo histori që dëgjova. Më erdhi shumë keq, por forca, e drejta del në fund. Ki besim. Por nuk kam besim tek drejtësia shqiptare sepse është korrupsioni ekstremisht i lartë, edhe s'ishte nevoja fare me apelu tek gjykata e apelit, se policia e gjyqtarja e rrethit Krujë e dinin shumë mirë se ai denoncim i rremë, denoncim mashtrim, edhe dëshmitarët janë të lirë, edhe edhe pse vinë e tallen aty si zotëria na ka mashtru, E janë të lirë, dënohem unë. Se çfarë drejtësi ishte kjo, unë nuk e di. Të kuptoj, të kuptoj. Por ki besim dhe mos u dorëzo, ne do mbetemi të dy së bashku në kontakt, kështu që të përshëndes Pëllumb nga Tirana. Faleminderit. Edhe unë ju përshëndes. Faleminderit. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Në fakt u shokova ditën e sotme nga historia e Pëllumb Palukës, 31 vjeçari i cili tregoi se xhaxhai i tij, Pjetër Paluka, i kishte marrë jetën babait përpara shumë viteve në vitin 2002, Aleksandrit të ndjerit, duke lënë katër fëmijë të vegjël dhe shkaku burimi i konflikteve ishte prona. Dhe sot ky 31 vjeçar ka konflikte me xhaxhain e tij për të njëjtën pronë dhe ky i fundit e ka denoncuar se nipi ka dashur ta godasi dhe është dënuar për dhunë nga shkalla e parë. Por urojmë dhe shpresojmë që të zbardhet kjo e vërtetë, pasi 31 vjeçari kërkon pafajësinë dhe nëse historia është kështu, urojmë që ai ta marrë sa më shpejt pafajësinë në shkallën e apelit. Zoti Pjetër Paluka, Nipi më tregoi që ka 4 vite që është larguar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nëse është duke më dëgjuar, është i lutur të më telefonojë, padyshim do e pres telefonatën e tij dhe numri im i telefonit është 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Mirë të dashur miq, ju falenderoj dhe juve që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video, nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që zëri juaj të dëgjohet, mos hezitoni të më shkruani edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube ku çdo paradite jam live me këto histori shqiptare, histori reale, histori njerëzore, histori vërtet të dhimbshme. Faleminderit dhe ritakohemi nesër.